Nga ambientet e SPAK-ut ku u paraqit për të respektuar masën e sigurisë detyrim paraqitje, Sali Berisha u bëri thirrje qytetarëve të bashkive që preken nga reforma e re territoriale të vijojnë protestat kundër ndryshimeve të propozuara. Kryetari i Partisë Demokratike tha se banorët duhet t'i bashkohen edhe protestës së përditshme në Tiranë, e cila sipas tij po zhvillohet prej më shumë se dy muajsh përballë kryeministrisë. Janë protestat më të ligjshme dhe unë nxis dhe inkurajoj dhe u bëj thirrje të gjitha bashkive të cilat me një të rënë të lapsit narkodiktatori kërkon t'i shuajë nga harta, u bëj thirrje të gjithë qytetarëve të ish-bashkive të cilat ne i kemi rivendosur në hartë për rikthimin e tyre, të ndërmarrin një proces proteste të pandërprerë. Kjo që bën Edi Rama është një veprim sulltanesk i një njeriu që kërkon ta ketë Shqipërinë në pëllëmbë të dorës, i një njeriu i cili i pangopur dhe i paetur me pushtet në vend të decentralizimit promovon centralizimin ekstrem. Berisha e cilësoi reformën territoriale si një vendim të njëanshëm të qeverisë, ndërsa akuzoi kryeministrin Edi Rama se kërkon të kontrollojë çdo pushtet dhe institucion në vend. Gjatë deklaratës për mediat, kryedemokrati nuk i kurseu sulmet ndaj drejtësisë dhe zyrtarëve të qeverisë, duke ironizuar edhe lajmet e ditëve të fundit për një shtatzani të mundshme të ish-zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Punime intensive po ndërtonin një mini-maternitet dhe kishin sjellë aty përveç të gjitha mjetet që duhen për obstetrikën edhe inkubator për bebet. Afishuan një listë me emra për të zgjedhë emrin, po të lind vajzë do ta quajnë Skapica ose Spakica, po të lind djalë Spakic, Spaku, se si ministret, gratë zyrtare të qeverisë përdorin edhe mëmësinë, shenjtërinë e mëmësisë për të shpëtuar nga krimet për të cilat duhet të digjeshin në ferr për vjedhjet që kanë bërë. Berisha pretendoi se disa zyrtarë po përdorin sipas tij çështje personale për t'iu shmangur përgjegjësive ligjore, ndërsa akuzoi qeverinë për korrupsion dhe abuzim me pushtetin. I pyetur nga gazetarët për arrestimin në Francë dhe pasuritë e Ermal Beqirajt, Berisha kërkoi që hetimi të shkojë deri te burimi i këtyre pasurive, duke ngritur pyetje për një lidhje të mundshme me kryeministrin Edi Rama. Pasuritë e shqiptarëve, rrogat, pensionet e tyre të vjedhura dhe të shndërruara në pasuri prrallore nga Ermal Beqiri. Berisha komentoi edhe ngjarjen e regjistruar në Palasë, ku dyshohet se disa persona kanë qëlluar me armë zjarri në ajër nga një mjet lundrues. Sipas tij, raste të tilla dëmtojnë imazhin e Shqipërisë në sytë e turistëve. Si që paraqet Shqipërinë një banditistan. Imagjinoni ju mrekullinë e ujërave të Jonit dhe njerëzit që vijnë aty për të pushuar, për të shijuar ato ujëra, përballë tyre kanë breshëritë e banditëve të Edi Ramës. Në fund të deklaratës, lideri i opozitës kritikoi sërish qeverinë për moszbatimin, sipas tij, të vendimeve të Gjykatës Kushtetuese, duke pretenduar se institucionet e pavarura janë nën ndikimin e mazhorancës. Deklaratat e Berishës vijnë në një periudhë kur opozita vijon protestat kundër qeverisë, ndërsa paralelisht po zhvillohen diskutime për reformën e re territoriale dhe ndryshimet e mundshme në hartën administrative të vendit.